unë edhe si një ish prokuror për 15 vite në sistemin e drejtësisë, shikoj të kontratë në aspektin që në fillim që ka drejtëhije shumë të forta, të cilët do duhen që nga një hetim, cilët me sa kam informacion, nuk kam informacion, po nga mediat që ka filluar verifikimi nga ana e SPAK-ut. Dhe duke filluar nga shuma, nga personat e cilët e kanë firmosur në mosbërjen, ashtu se tha dhe zonja gazetare që nuk ka patur transparencë ose mund mos fare të zbulojë një kontratë e tillë nëse nuk do ishte bërë publike nga gazetari. Vetëm një fjalë të shtoj, sot zoti Berisha ka urdhëruar çdo kandidat dhe eksponent të PD-s të mos dalë në asnjë emision televiziv dhe të mos komentoj kontratën. Që po të kishte një standard transparent do të ketë ndryshe sjellje. Çuditërisht, kontrata është firmosur me 30 mars të këtij viti, me 4 prill ka firmosur. Ku qëndron keqja e kësaj kontrate? Unë mendoj që shumë i ka bërë. Jo, nuk po them atë. Problemi është ke burimin lekë ndoshta. Nuk po them atë. $6 milion këtu janë kontrata nga pikpamja formale ka kontrata qeraje, kontrata shitje. Pse mos loboj Partia Demokratike? Lobimi, nuk është ky problemi. Problemi është një kontratë, a është në kriteret e kërkon ligji. Po kur vinte ambasadori amerikanë thonë që do hani bar po diqni Sali Berishën. Nuk është e njëjta gjë më të. Si se për demokratët që donin të hani bar. Ora ajo është verbale, ajo shumë mirë masë ka kontratë lobimi. Këtu shumë mirë është që Partia Demokratike bën kontratë lobimi sepse ka 4 vite. Ka mos gjë edhe bën shumë mirë. Kontrata do duhet të ketë transparencë, sepse në një kohë që Partia Socialiste për 12 vitesh në pushtet nuk ka bërë gafe të tilla. Dhe ne jemi për herë të dytë që gjykohemi nga opinioni publik apo nga drejtësia dhe kontrata e $500,000 që e zotit Basha në atë kohë, që paktën ishte akoma më transparent sepse ishte firmosur nga $500,000. Të firmosur nga $6 milion to. Jo $500,000 duket apo $500,000. Ja pra atëherë. Në atëherë pra. Po këto janë 6 milion sa kësa radhe. Këto nuk diskutohet pra, është të gjë kjo. Kjo është 250.000 pra, që ishte mall kontrata zotit Basha, kishte transparencë më të madhe për një arsye shumë thjeshtë, është firmosur nga përfaqësues Partisë Demokratike. Po zoti Noga ka firmosur tani këtë? Zoti Noga. Zoti Noga firmos si pranues i dhurimit. Si pranues i dhurimit. Firmos si pranues i dhurimit. Por gjëja kryesore është kjo, që do duhet që këto para kush janë donatorët, kush janë personat që kanë dhuruar këta para, dhe do duhet që pa tjetër ka një dyrim tjetër, si pas kodit zgjedhor, që një forcë politike do duhet që edhe kontratat të tilla dhuruese, do duhet që kur vin para nga jashtëti do duhet të depozitohen në një numër llogarie të cilët të çelur nga partia politike. Para se kanë ardhur fare këtu nga ca amerikan, ka shkuar ca amerikan tjerë. Ka kodi zgjedhor.